Pandemia e COVID-19 ka diktuar një vigjilencë shumë të lartë për punonjësit dhe specialistët e Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor Gjirokastër, të cilët kanë ndjekur me vëmendje të gjitha rastet e shfaqura, duke bërë të mundur që të izolohen vatrat ku ka më shumë risk për përhapjen e virusit COVID-19 dhe shtim të infeksionit. Nga dropulli ku sot po inspektoheshin entet dhe qendrat e grupuara, drejtori rajonali I këtij inspektorati Edi Sinojmeri, tha se në fokus të inspektimeve për të gjithë rajonin e Gjirokastrës kanë qenë institucionet dhe ndërmarrjet kolektive, të cilat janë më të riskuara nga përhapja e virusit COVID-19. Përmendim fabrikat e prodhimit, fasonerit, shërbime, karshi popullatës, adisa, posta, shërbime telefonike, qoftë edhe aty ku ka grumbullime si që janë institucionet arsimore apo Universiteti Gjirokastrës. Në shumë raste ndërhyrjet në kohë të specialistëve kanë bërë që të kuputet zinxhiri I mëtejshëm I infektimeve, duke bërë dhe mbyllje të lokaleve, njësive të shërbimit apo dhe shkolla. Sinojmeri apelon për më shumë kujdes dhe bashkëpunim në mënyrë që të shtohen masat e sigurisë dhe të parandalimit të infektimeve, duke bashkëpunuar sa më shumë me specialistët e ruajtjes së shëndetit. Inspektorat I Shtetëror Shëndetësor I qarkut të Gjirokastrës kemi bërë rreth 43 mbyllje të ndërmjetme për sa I përket shkëputjes së zinxhirit të infektimit për subjekte të ndryshme, ku kemi patur edhe mbyllje të klasave të institucioneve arsimore 8 vjeçare në rrethin e Përmetit, në qytetin e Gërqyrës, në Libov, dhe kjo vetëm për faktin e shkëputjes së zinxhirit të infektimit. Tashmë situata në Gjirokastër relativisht paraqitet e mirë. Ne do të bënim thirrje të gjithë popullatës, të gjithë subjekteve, të gjithë institucioneve që të na përkrahen dhe të jemi bashkë në këtë luftë të përbashkët për sa I përket COVID-19. Rajoni Gjirokastrës në këtë periudhë pandemie është ndër rajonet me prevalencë të ulët të prekjes së COVID-19, por nuk kanë munguar edhe rastet fatale për jetën e tyre që janë prekur nga virusi, pa haruar se ky virus preku dhe fëmijët e shkollave.